mirëdita falënderit për pjesëmarrjen në konferencën për shtyp. Mendoj se sot tani më drejt tek një parçë në mëngjes vendosi që t'i jap një kopje qytetarëve të Kosovës të kontratës për Pellenka, të cilën e kemi marrë. Kjo për shkak edhe për obligimin që e kemi së pari si lëvizje ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës, po edhe deputetët që e kanë ndaj qytetarëve që i kanë votuar, dhe për hir të transparencës, cila është një prej pikave kryesore të kushtetutës, na ka obliguar neve që t'ju tregojmë qytetarët e Kosovës se si po shpenzohen pothuajse më shumë se 70% e një buxheti vjetor. Kjo ka qenë arsyeja kryesore, në këtë kohë të shkurtër që kemi pas sot, i kemi bërë një analizë fillestare kësaj kontrate, analizë pikat të cilës do t'i prezantoj Besnik Bislimi. Edhe më pastaj do të përgjigjemi në pyetjet që mund të keni, shumë shpejt për t'ju treguar, do t'a vendosim edhe në vegzën në internet ku mund t'a downloadoni kontratën, të cilën kemi marrë dhe tani më vesh kemi vendosur, domethënë pasi që qeveria nuk e ka përmbush detyrën e saj kushtetuese që ta bëjmë ne. Disni? E cekë dhe shpendi se analiza që kemi bërë dhe vita që është bajgi si profesore, për arsye se koha nuk nga ka leju me fund detalje, mi përlëmbetet mesajit që kjo kontrat ka nevoj për shumë atje për analizë, për shumë atje për njës të involvum, apo punë ekipore, për me pa elementet ma specifike të kontratës. Para se me fillu me vetë elementet e kontratës, unë kisha dash me i cekë disa pjesë tjera të legislacionin fuqin Kosovë, cilat e kanë obligu qeverin e Kosovës që qyshë start me publiku këtë kontrat. Spari është neni 97 i kushtetim të Kosovës, i cili të regon për përgjësin e qeverisë, dhe thot se bashkë përgjësin e mban krye ministri bashkë me ministrat e ti, dhe ka që njeni 121 të kushtetur thot se shpenzimet publike dhe mbjedhja të hyrave publike duhet bazohen në parimet e logaritmës, efekt shmëris, efikasitetit dhe transparentës. Është vele për një shpenzim kapital, që ta shpendër 27% një bëgjetin vjetor, dhe qeveria ka qenë në vëgjëruar që për hirë transparentës të publikoj këtë kontrat. Është pasaj regulloria punës e qeveris, e cila e obligon krye ministrin, të mos e zbatoj një kontrat për cilin beson se është të dëmshme. Në rrasë e kryeministri Kosovës ka pasë e kontrata e Bektenenkës është të dëmshme, ka qenë një obliguar të ndërprej zbatimin e asaj kontrate. Pasaj është edhe vetë kontrata, e cila në paragrafi 1.10 thotë, punëdhënësi mund të shpërndojë dokumentet e kontratës nëse kjo ka për qëllim kompletimin, operimin, mirëmbajtjen, ndryshimin, përshtatjen apo riparimin e punës. Edhe paragrafi 1.12 që thotë, si punëdhënësi ashtu edhe kontraktori do t'i trajtojnë detajet e kontratës si private edhe konfidenciale, përveç në rastet kur kërkohet të përmbushin obligime ndaj legjislacionit kosovar. Legjislacioni kosovar i ka obliguar ata me të publiku këtë kontratë. Domthonjë çdo mbajtje fshehtësie e kësaj kontrate ka qenë jo legale. Ministria e Transportit menaxhon me paratë publike, me paratë qytetarëve, andaj nuk e ka luksin ose guximin që me hyn kontrata ku informata trajtohen si private. Tash janë disa elemente të kontratës cilat na shikim parë kemi mendu se janë me rëndësi më cekë. Pashton disa e në publik se kontrata kushton 659.813.400 euro dhe 39 cent. Dhe onë edhe ka shku specifikimi qmimit kontratës deri në cent, dhe ka shpur hapet kontrata shirë se aty nuk ofër fa qmimi fix, kontrata avari rënë bas të qmimi dhe për njësi. Qmimit janë për njësi, edhe qmimi komplet nuk mundet më ditë kur, mundet me qenë 600 milion, mundet me qenë përmi 1 milion. Dhe onë është manipulime qëtëtarë që ose i prezentohet një kontrë, një qmim, i cili nuk existën fare. Në pjesën matë madhe, qmimit janë caktu për njësi, edhe ato qmime një pjesë nuk jenë deklaru fare. Ka disa raste kur thuhet, qmimi i kësaj njësi do të caktohet ma vonë, qmimi do të caktohet ma vonë. Qysh mundena me ditë sa so ka me në kështu kontratën, ku nuk e di ma sa në kushton njësi të asaj kontratën. Dhe ka që plus të thuhet se qmimet janë neto, nga që me to do të ngarkon që ta tartimet apo taksat ma vonë. Në kuadrë të qmimit parashinë në disa pagesa direkte në kompaninë Bechtel & Daimler. Për shembull, ata marrin 20 milion euro pagesë fillestore vetëm për me pru makinerinë në vend Kosovë. Pastaj për amortizimin e kësaj makinerie marrin për çdo muaj nga 1 milion euro. Pastaj marrin para për me kthy makinerinë në vendin e tyre. Marrin para për me kthy punëtorët që kanë punuar në Kosovë në përvendet e tyre. Do të thotë për çdo element, çdo hap punës ata marrin para shtesë prej qeverisë së Kosovës. Në bazë të tenderit për autorrugën Merdare-Morin, apo Morin-Merdar, ka qenë parashikuar që kompani që tenderojnë të ofrojnë edhe dizajnin e rrugës edhe kostën.
dhe kash Bechtelin Renka ka fitu duke se ka fitu kontratën pa pas dizajnin fare të rrugës, por në kontratë specifikohet se ata do t'i sillin ekspertët e tyre në Kosovë, që do t'i ndihmojnë qeverisë për me dizajnu autorrugën, kurse qeveria do i paguaj ata nga 25.000 euro në muaj. Do të thotë nëse na duhet me i thirrë ekspertët, atëherë na vendosim sa i paguajmë dhe na vendosim ka në sillim, jo ekspertët e Bechtelin dhe Renka. Si është në kontratë, m'falja, është në kontratë e përcaktuar që është duhet mu dizajnu? Do t'i përgjigjim për të. Ka raste kur kontrata parashet angazhimin e subkontraktorëve, do thotë Bechtelin mundet me organizu me angazhu për pjesë saktume të autorrugës ka firma tjera, mirë po pagesa bëhet drejt për drejt për qeveris. Mirë po kontrata parashet që si ndërmjetës në këto pagesa të figuroj Bechtelin dhe Renka, dhe për gjitho pagesë, gjitho ndërmjetësim, ata marë një provizion prej 8%. Është absurde. Në që se vrejtë kontrata në gjitho element, shqiet se i gjithë rëziku për gjitho mundësi është barë të qeveria. Kontraktori nuk barë kur fa rëziku. Dhe për gjitho element riskut, ata e shtojnë qmimin. Dhe në që se del tereni ma i vështirë, rritët kostja plus profitit. Në familje del se për Bechtelin është shumë e lëvërdin që ose del tereni vështirë, ose vështirëson punë, në rrasë ekstreme dhe vjetë dhe anafës që kanë dohtë, faturot e qeveria, për asyë se qmimi është kostja për profitit. Ndërka, në ato rrasë kur bëhen dama ose vanesa me fajtë të Bechtelin dhe Renkas, ata nuk gjobitën. I vetë një gjobë është qovë se dorëzimi objektit bëhet me vanesë, dorëzimi rrugës, në për gjobë është shumë qesharatë. Një element tjetër që është shumë interesant është se thuhet këto çmime vlen vetëm për 3 vite, nëse punimet vazhdojnë për më gjatë se 3 vite, automatikisht të gjitha çmimet rriten për 12%. Kjo rritje për 12% bëhet në emër të inflacionit, pa bëu kur fare analizë se sa mundet me qenë inflacioni këto 3 vjet. Do të thotë nëse teoretikisht dhe që Kosova do të ketë deflacion, prapë çmimet rriten për 12 vjet, për 12% që i bini një lloj presioni indirekt qeverinë që sa më shpejt më shku me punim. O shkonë disa në publikë se kjo kontrat e kanë një lësë sistemi kontrat për segmente. Dhe të dërtot segmenti parë dhe i dyjti, në qëse që vëja ka mjetë e vazhdojt me segmentin e tretë. Mirë po kërë realizëm kontratën, vrejt një lëj automatizmi. Thuhet për shanë, kjo segment ka me kushtu diku 100 milion euro, që se na mujna me ndërtu për qmimi 100 plus 20%, atër mundë me me fëllu me segmentin tjetër, në qëse dhjetë se që vëja ka mjetët me atushme bugjetore. Në që se kjo pengohet, atë për çdo ditë shtesë qeveria do të me i kompenzu Bechtelin dhe Renkën. Që një familjë është vështirë me ikë pasaj zbatimit segmenteve të reja të kontratës. Nërse qeveria vanohet me pagesa, automatikisht fillon zbatimi kamatave ndëshkuse, e cila është libori plus 3%, që për këtë rrasë është kamat ose interes shumë i lartë. Edhe është plus e ponderume, nuk është kamat e tjeshtë, po është kamat e ponderume. Një rast tjetër që më ka rrahë mundësy është një absurd këtu të para se kontratat të rruga të dërzota se segmenti duhet bëhen testimet. Që se testimet dështojnë, atë porositën testimet të rjenë. Që se disa herë dështojnë testimet, konkludo se testimi ka qenë një sukses. Edhe pastaj angazhot një kompani tjetër që i krymë punën edhe kompenzohet me po pa gjobit kompaninë vekte dhe nga. Edhe në fund, edhe një vrejtje që e kam rrit, është tonë disa në publikë se kjo autostrad në kryon vendet punës, do kryon dikun 4.000 vendet punës. Se obligohet Bechtelin Renka që të kryoj 4.000 vendet punës. Kër lizot kontrata shqie se ata vetëm inkurajon të punësojnë staf lokal, mi për nas në moment nuk obligohen. Tërka që kur shqie dinamika e punësimit, vrejtë se nëmri maksimal i punëmarzve lokal do tjetë 1.533, që do arrit në vitin 2012. Do të gjitha shqirat që jënë prezentu ka qenë manipulem, edhe plus të 1533 vetë janë kryesisht në përgatitje sulë profesionale dhe për cilët thu se do paguen me paga jo më tolta se tregu Kosovar. Që ose mire se paga mesatare në Kosovë është 300 euro për muaj, i bje se ata do paguen të ikon 10-12 euro në ditë. 1500 punëtor nga 12 euro në ditë i bje dikun 18 euro në ditë, shpenzime për paga që na vinë neve Kosovarë, për një kontrat që na kushton dikun 1 milion euro në ditë. Do të kjo është përfitimi i Kosovarëve, pjesa tjetër është përfitimit të tjera. Këtu janë thjesht disa vrejtje që kemi arrit na brenda këtij afati shumë të shkurt me identifiku, por po themi se nëse bëhet një analizë tot kanë metale dhe shumë gjëra tjera ndoshta edhe më drastike. Plus shpendi do shkojë edhe disa njësi kostot që do vrenë se janë çmime absurde. Duhet të potencojmë edhe një herë që ta bëjmë të qartë. Ne jemi për rrugën e kombit, mirë po jemi kundër keshpërdorimeve në emër të kombit.
dhe pikrisht me këtë kontrat ku tregohet një shmim fix për 659 milionë, mirë po askon në kontrat nuk shihet ndonjë shmim fix. Për atë arsye dhe kryeministri nuk mund të përgjigjet në kuvend në pyetjen tregon në të sa ka me kushtu, sepse nuk e di. Para disa javëve dëgjuam se do të ketë kursime 350 milionë euro. Ose kontrata është 659, do thotë që kjo rruga do të na kushtojë 300 milionë. Jo, sepse kryeministri vetë ka se do të na kushtojë dikur 700 milionë euro. Do me thonë si pas ti 1 miliard na pas ka kushtuar autostrada që pas këtyre kursimeve të na kushtojë 700 milionë. Do me thonë, flasin me asilësi për qindra miliona euro, të cilat janë as të vlefshme për buxhetin e Kosovës, sa që kjo është edhe pak maramendse. Unë po ju tregoj vetëm disa çmime, ju si gazetar mund t'i shikoni dhe po ju inkurajoj sa më shumë që t'i shikoni këto çmime. Çmimet për njësi kanë qenë të panegocueshme nga Vetëllenka. I kanë sjell çmimet e kanë thënë këto janë çmimet për njësi. Betonin ne e paguajmë 180 euro për metër kub sipas kontratës. Në treg mund ta shikoni edhe vetëm mund ta gjeni betonin me 75 euro. Dy fish çmimi asaj çka mund gjendet, më shumë se dy fish ka mund gjendet në treg. Rëra zolli paguhet me 26 euro sipas kontratës, në treg mund ta gjeni 10 deri në 13 euro. Pra, dy fishi asaj çka është në treg, çose po dojmë ekonomi tregut, spaku ti marrim çmimet e tregut, pse janë këto çmime të panegocueshme. Asfalti, shtresa e fundit të rrugës, paguhet me 117 euro për ton, ndërsa ne në tregun mund ta gjejmë me çmimin prej 70 deri në 80 euro. Mos përmendim, unë thashë që po i ruajm disa informata edhe për më vonë kur t'ja bëjmë një analizë këto më njëherë dhe të gjithë ata që mund të na ndihmojnë në këtë analizë që ta bëjmë së bashku. Për shembull, kjo është ndër të vetmet projekte në Kosovë e cila nuk ka kompani të tretë mbikëqyrëse. Kanë filluar punimet, ndërsa tenderi për kompaninë mbikëqyrëse ka dështuar disa herë kur është paqja e kompania italiane që është sjellë nuk po i përmbush kushtet. Kanë filluar punën pa licencë të punës që duhet çdo kompani që fiton që të fillojë të ndërtojë diçka duhet të ketë edhe licencë të ndërtimit. Edhe kjo ju ka munguar. Domethënë, ka shumë pika në këtë kontratë, të cilat me të vërtetë na bëjnë neve të pyesim veten se a ja vlen që 1 miliard euro ti investojmë edhe njëherë po e them, ne jemi për këtë rrugë të kombit, po jo për kësë përdorime në emën të kombit. Mbaj shpenë, nësërëm dhe juve. A jeni sigur që kjo është kontrata originale? Nëse nuk është kjo kontrat, a ju të e bo këtë dhe prim sa me e shty, zotin tha që me e bo publiku kontratën apo qashtë? Masi dije që s'ka në shkrimen të. Ne e përmendëm edhe sot gjatë konferences për shtypë se kjo kontrat ju ka dorëzu deputetve, dy deputetve të kuvendit Kosovës, Visarimere dhe Arbin Kurtit, i ka marrë të edhe dy ditë, ne nuk i kemi publiku vetëm për ta vërtetuar autenticitetin e kësaj kontrate, që të vërtetojmë sa është kjo sakt, dhe jemi të bindur që kjo është kontrata e fundit, sepse tani më e kemi pa edhe një verzion me nënshtrime, prandaj, mendojmë se kjo është kontrata 100% ajo që është nënshtruar në fundin e Bechtel-Lenkës. Në qoftë se detë nuk është, mirë po prapë se prapë rezulton në publikimin e kontratës, ne prapë vlerësojmë si sukses, përveçse sepse kemi shtyr qeverinë që ta publikoi. Mirë po mendojmë se e kemi bërë para tyre. Këni ja dëshironi që kontrata tjetë e gabushme me që ishim pas qep që aja është originalja me pas mime ma dole që me. Këni arritur të bëni, në më thonë... Po, me atë sa kemë pas mundësi, e kemë vlerësu dhe kemë verifiku në një mënyrë që kjo është kontrata autentike. Po që po thëtë edhe Besniku, ndoshta dhe kena dëshirë mësë me qenë kjo e vërtetë. Se s'keni bërë analizat që dytet po sot me urgjencë, që është për këtë e përshka këse e kemi vlerësu, dhe me thonë mas pari se ashtë ajo kontrata në mënyrë që, sepse është kontrata voluminose. Po flasim bit 200 faqe dokumenta, po flasim, po i tregoj lirësh se kjo është punu prej ekspertve ligjor, por për fat kesh për qeverinë e Kosovës prej ekspertve ligjor të Bechtel-Lenkës, ma shumë se sa ekspertve ligjor të Kosovës. Kjo kontrat, kur është pru, kur është sjell për e po ta vlerësoni me kontratën që është bërë në Shqipëri, po thuaj se është identike në shumë vende, veç është ndruar emri i shtetit. Shqipëria është bërë kjo publike. Çfarë do shteti ku ka kontrata të tilla maramendse, natyrisht se bën publike. Po na thonë gjithmonë se është sekret, se s'ka mujtë që të publikohet kjo kontratë, në ta tregojnë se në cilin ligj thotë se ata mund ta klasifikojnë këtë kontratë si sekret. Në ligjin për klasifikimin e dokumenteve, një kontratë mund të klasifikohet sekret apo një dokument vetëm në qoftë se e rrezikon sigurinë nacionale. Edhe atëherë në faqet parë duhet tregohet me një vulje të Agjencionit të Inteligjencës Kosovare që është i sigurisë nacionale. Në ligjin për prokurim e kemi rastin kur një pjesë e kontratës mund të konsiderohet si sekret biznesor, por prap duhet ta ketë vulë në faqet të parë, duhet t'i mbulojë ato pjesë që janë sekrete dhe pjesa tjetër të publikohet. Të thuhet tash kontrata ka qenë publike, keni ju mujtë me ardhë në zyre me pa, është hajgare. Me thonë, kush dënë me ardhë, hajde shenin në zyre, po mos mujtë me marrë kontratën,
mendoj se kjo është pak sa ofenduese ndaj shtetëtorëve. Domethënë pse se mund ta kesh përdorni. Po më mirë ta kem këtë kontratën se mos kemi mundësi ta kesh përdorur. Kto janë të vërteta? U tha se kontrata është dorëzuar dy deputetëve të vendosjes nga një person anonim. A mos është dikush prej ish-ministrisë transportit ai person që ka ja ka dorëzuar se duhet të mu di kush apo ju nuk po dëni me po. Mendoj se na kemi obligimin ndaj shtetëtorëve të Kosovës e jo obligimin që t'i tregojmë ta qeverisë se kush ja u ka nxjerr kontratën. Momentin kur ne e kemi marr kontratën dhe e kemi vërtetuar që ajo është kontrata, na e publikojnë. Nuk e dim. Na kanë ardhur, domethënë, në njërin rast kemi pasur që ju ka sjell kontrata dikujt, domethënë ju ka lënë para derës, në tjetër rast kemi pasur edhe në kuvent, prandaj as nuk duam të shtrojmë ato pyetje. Me rëndësi është shtetarët të dinë se ku po shpenzohen parat e tyre, e jo kush e ka publikuar kontratën. Po nuk është me rëndësi se kush e ka sjell kontratën, me rëndësi është çka përmban kontrata, se qytetarët nuk dëmtohen prej emrit të individit që e ka sjell, po dëmtohen prej pozicioneve brenda kontratës. Edhe është shumë gabim tash vëmendja më proceduron ato se kush e ka sjell. Ajo nuk ndryshon asgjë në çmimet e përgjithësi, në elementet, në rritjet e kontratës, nuk çon kur farpesh. Do thotë ju garantoni që është kontrata. Na, se kemë nënshkru, edhe se këshim nënshkru kur një kontrat t'il, po... Ju tha që është, dhe më thonë, kontrata originale që është nënshkru. Unë e thashtë, për atë sa so kemi mundësi, e kemi verifiku autenticitetin e saj. Për atë sa so kemi mundësi. Na nuk kemi asë prokurori, asë, dhe më thonë, nuk kemi ato mjetët që me hetuesi me vërtetu, por, për ato një huri që i kemi, kjo është kontrata autentike. A është i specifiku në gjithon qmimi sa mundët me shku për kilometr asfalt? Nuk jo. Ka limite, jo. Te i sa mundet me ka malirë dhe? Jo, to është i përcaktu me shmirë përgjësi, edhe probleme është që na nuk pedim, as, në tonë dhe i momentin e fundit nuk pedim as trasen e sak, që të dim mandej sa so ka me nashku zol, asfalt, e gjana të mira. Një skica është për kontratë? Po, skica është, po për shembull, edhe një qmimet përgjësi, një edhe qmimet përgjësi mund gojnë. Për sesinë segment, nuk ka qmim të specifiku, për ka një loj objektivit. Hajtë apo mundemi me ndërtu brenda 100 milionde. Mirë po prapë njët një hapsirë që edhe në që se shkam për 20% për teksojnë, logaritës si sukses. Mirë po gjithë mund një lijet hapsira, për shembull inxinjerit me kërku diçka punë shtes, për cilën pas taj Bechtelin ka faturon koston plus profitin, për cilë ashtu dhe dhe mosia me bo për shtatjen qëmim varsisht nga nivelli rrezikshmërisë ose rasteve që mundoni. Si rast konkret, për shembull mund zbulon artefakte në rënsi, ndërprerje punimet, për çdo ditë vazhdimi të ndërprerjes punimeve duhet më kompenzu. Kjo arrit pastaj çmimin. Që thjesht nuk dihet çmimi i saktë. Fakti na dihet sa kilometra janë traset, të cilat ju ndonë fort. Jo, po tash edhe ne që kemi pa disa vlerësime, Ministria e Financave ka vlerësuar më ojt, për shembull Fondi Monetar vlerëson se kjo rrugë do të na kushtojë 1 miliard euro. Domethënë kanë mitu i parapo gjithë ato rreziqe dhe tu e pa sa janë të forta institucionet tona, se në fund fundit kemi të bëjmë me një Kosovë që i ka institucionet e dopta dhe kemi të bëjmë me një kompani multinacionale cila është shumë e fort dhe ka ekspert ligjor të bëndon të famshëm. Ata do të mundohen që të nxjerrin sa më shumë prej Kosovës, është e natyrshme. Në anën tjetër, ne nuk kemi siguru mjaft që ta kufizojmë atë kostët të kësaj kontrate. Për atë arsye edhe me thonë 650, me thonë flitet për 400 euro e 38 cent, me thonë asë për sakt pas kanë qenë. Në kontratë tash po flasim për 300 milion sa për një ditë. I hoqëm, pishtojmë, i hekëm 100 milion pishtojmë. Më thonë, këto janë gjonat në cilat ne po them që duhet të kemi stop, ose s'paku qytetarët të adinë se qka po ndohë me parat të tyre. Shpendë, dhe një herë, kanë një pytje, jo ta që nuk ka një shyllje, dhe janë shumë një pytje për materialin shpenzu. Kjo do të që, sa do që raportohë me këtjeli që është të gjuash, dhe nuk punimet do të mbikëqyren, po nga krye inxhinieri që cakton nga ana e qeverisë Kosovës, nuk ka pasur tretë monitoruese. Këtë na thamë. Do të prapë do të jetë krye inxhinieri cili duhet të miratojë gjitha faturat, në rast ekstrem ai mundet me refuzu pagesën, nuk po pastaj dihet cila gjykata janë me rëndësi këtë. Se çka duhet bëhet tash, është absurd ta më fol tash pakoj mas e kena po kontratën. Duhet shumë atë për njerëz më involvu me diskutu, me analizu kontratën me pa se cile kishë me qenë opcioni më i mirë për Kosovën. Është më rëndësi me pa që kontrata në çdo segment, çdo paragraf i reflekton vetëm interesat e Bechtelit dhe Enkës, jo të qeverisë Kosovës. Dhe vret që është një kontratë përgatitur ndoshta për një vend tjetër. Ka disa paragrafe që thotë ky paragraf nuk shfrytëzohet fare, nuk shfrytëzohet, që ditë se është për një model kontrate që ata pastaj kanë
vetëm e kam përshtatë për rasin e Kosovës. Lëvizjave të Mendosi do t'i përdor tani për gjitha mjetet institucionale që ta qojë tutje këtë, qoftë përmes kuvendit, qoftë edhe nëse gjen diçka tjetër edhe përmes prokurorisë, domethënë to nuk kufizohemi në ato mjete, mendoj se shumë shpejt do ta ngrisim këtë çështje edhe në kuvend, kam me që të vendoset forma e ngritjes së diskutimit në kuvend. As deputetët se kanë pa këtë kontratë, s'pari t'ja u japim gjithë deputetëve të kuvendit Kosovës që janë përfaqësues të qytetarëve, as ata nuk e kanë pa. Përveç disave që janë prej Partisë Demokratike të Kosovës, më thonë tash t'ja u japim këtë gjithë dhe t'a shohim.